Shteti i Maltës si antar i ri i Bashkimit Evropian përmes ministrit për punti jashtme dhe tregti Carmelo Abela i dha mbështetje Kosovës në proceset integruese, tregtare si dhe për eliminimin e taksave të dyfishta midis dy shteteve. Kjo bëhet ditur pasi u arrit marrëveshja midis ministrit të punëve të jashtme të Kosovës, Begjet Pacolli dhe atij të Maltës. Por, kur është pyetur se a e mbështet Malta vendosjen e taksës nga ana e Kosovës për prodhimet e Serbisë dhe Bosnjës, ministri i këtij shteti tha se Malta qëndron në të njëjtën vijë me qëndrimet e Bashkimit Evropian për pezullimin e taksës. Well, as a new member state, we follow what the... Si antar e Bashkimit Evropian, ne ndjekim atë që e ka thënë përfaqësuesja e lartë e BE-s Federica Mogherini. Ne i kuptojmë pikvështrimet e shprehura, por jemi të brengosur për aplikimin e tarifave doganore. Ky është qëndrimi i Maltës. So that's the position of Malta. Ministri i punëve të jashtme Begjet Pacolli vlerëson se Kosova ka qenë e detyruar ta vendosë taksën ndaj Serbisë dhe Bosnjës. Sipas tij, këto dy shtete nuk i kanë pranuar në vendin e tyre mallrat, dokumentacionet, madje as veturat me targat e Kosovës. Thotë se taksa do të pezullohet në momentin që të rifilloj dialogu me Serbinë. Unë besoj se Serbia duhet të akceptoj këtë realitet sa më shpejt. Të merë mosat, ullit me Kosovën, në tavullinin e dialogut dhe jo mi bindun se në atë dit për fillon dialogu, në dhomen tjetër do tjetë grupi i cili do të punon në do thetë qështjen e taksës. Por krye forësia e Serbis, nga una tjetër efekti i taksës se nuk qojnë. Udhëheqësi i politikës së jashtme Begjet Pacolli, po ashtu bërit e ditur se ende nuk ka marrë një përgjigje nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, të cilit i kishte dërguar letër në të cilën i ka kërkuar që të marrë guximin dhe të bëhet presidenti i parë i Serbisë që e njeh pavarësinë e Kosovës. Po, i kam shkruar një letër të hapur presidentit Vučić. Përgjigjet kanë ardhur, po duket nëpërmes mediave. Unë nuk kam marrë letër prej tij mbrapa, por kom kuptuar se nga një pjesë e publiku në Serbia jo shprit mirë, nga një pjesë e madhe tjetër nuk është shprit mirë. Shefi i politikës e jashtme të Maltës, Carmelo Abela, është pyetur edhe për liberalizimin e vizave, konkretisht cilat shtetet e Bashkimit Evropian po ngurrojnë ta mbështesin Kosovën në këtë proces dhe përse. Ai tha se sipas informacioneve që ka, janë arsyet politike që disa shtete po e kundështojnë liberalizimin e vizave për Kosovën. We as a country will continue to support visa liberalization for Kosovo. Ne si shtet do të vazhdojmë ta mbështesim liberalizimin e vizave për Kosovën. Deputetët e Parlamentit Evropian kanë votuar në favor të liberalizimit të vizave, por e di që janë një numër i shteteve antare të BE-s, të cilat, siç thon për arsye politike, janë duke e kundështuar lëvizjen drejt liberalizimit të vizave. Ne si shtet do të vazhdojmë ta mbështesim Kosovën brenda strukturave të BE-s, sepse e kuptojmë se liberalizimi i vizave është përfitues për Kosovën, sidomos për gjeneratat e reja. Ministri i punëve të jashtme dhe tregtisë i Maltës Carmelo Abela më pas zhvilloi takim me kryeministrin Haradinaj. Zyra e kryeministrit bërit e ditur se kryeministri Haradinaj ka marrë mbështetjen e Maltës për antarësimin e Kosovës në mekanizmat ndërkombëtar, duke përfshirë edhe antarësimin në UNESCO. Ministri Maltez Abela u takua edhe me kryetarin e kuvendit Kadri Veseli. Edhe në këtë takim është biseduar ndër të tjera për përpjekjet për njohje të reja.